Jemi në pjesën e dytë me kuratorin e ekspozitës, Paritë Feriçi. Faleminderit që jemi bashkë për të ndarë disa mendime mbi atë që është mendimi bashkë me formën, po sidomos edhe përtej formës. Ju thoni në nisje të tekstit tuaj kuratorial se sigurisht çdo punë e Orion Shimës është një befasi, por nga ana tjetër menjëherë bashkë lidhni atë vimësinë absolute që ka krimtaria e tij. Çfarë do të thotë për një piktor të jetë kaq i rrept, po themi, me këtë lloj kriteri në punën e tij? Orion Shima ka realisht një veçanti që ka një binom që nuk arrin të shkëputet ndonjëherë befasia, rrisia që sjell një vepër dhe njëkohësisht dhe vimësia që ka me punët e mëparshme, me trajtorin e tij krijuese ndër vite. Nuk është se e kërkon rrisin në tym, në errësirë. Dhe nuk është se e kërkon vijimësinë e punës së tij me një koherencë të shtirur, por është një koherencë e mirëfillt dhe e qëndrueshme që ka të bëjë më shumë me besnikrinë ndaj temperamentit të tij si autor, pasionit që ka për zejen e tij dhe sinqeritetit me veten si krijues. Njeriu dhe natyra, ose ne dhe ajo që ne na rrethon, është piktori preferon ta quaj në teksti, por në fakt kush vjen në ekspozitë e kupton që në fakt kjo gjë bërtet, artistikisht, por bërtet. Në këtë pikë vështrim, me sa të veçante mund ta cilësoni ju gjithë këtë evokim të fortë të artit për të thënë një mendim që gjithsesi duhet të jetë i fortë kur ne kuptojmë se shkëputja e njeriu me natyrën është gati dramatike, në mos tragjike. Në kryetherë duhet të thënë se Orion Shima nuk është se ka një shtysë të mirëfillt ekologjiste apo ambientaliste në vetvete. E koncepton natyrën jo si një skenë ku vendos personazhet, jo si një pretekst për të hapur tubetat e ngjyrave në imitim të natyrës, por përkundrazi, natyra është një ndër personazhet, le të themi, më elokuent në punën e Orionit. Madje mund thuhet se përveç natyrës njerëzore, ku personazhet e tij janë kryesisht adoleshentë, fëmijë që përballen për herë të parë me botën që rrethon. Dhe kemi personazh tjetër që është natyra, do të thënë natyra njerëzore dhe natyra në vetvete. Dhe për si të veçantë ky grup punësh që ne përzgjodhëm për ekspozitën, pash pikrisht këtë që për herë të parë Orioni jep edhe atë sensin e indiferencës së natyrës në vetvete. Natyra thjesht është, nuk ka ndonjë mision në për të kryer karshi njeriu. Njeriu dakord që ka tek natyra gjen evokimin e një morie ndjenjash dhe emocionesh. Por në thelb natyra është një diçka krejt indiferente ndaj njeriu. Dhe këtë indiferencë që Orioni shpalos tek këto punë i kundërvë pikrisht indiferencën e njeriu ndaj natyrës. Dhe duke gjetur një pikë këputje tek vjeshta. Vjeshta është dhe stina e frutave, e të korrave. Dhe çuditërisht njerëzit kanë braktisur jo vetëm natyrën, por edhe frutet e punës së tyre të mëparshme. Ju gjithashtu thoni dhe ajo që po themi studiosit e artit mund ta aprovojnë në një farë kuptimi është që nëse referohemi asaj që ka qenë piktura të paktën për një 45 vjeçar,
edhe raporti I po themi natyrës me krimtarin, sigurisht që ka pasur një pikë kputje, pra një lloj refuzimi, një lloj përzënje, thoni ju etj. Jo, nuk ishte lidhje me artin shqiptar në vetvete. Domethënë artin shqiptar natyra ka qenë gjithmonë e pranishme që në fillesat e veta. Kjo lloj bezdie që kishte shekulli 20 për natyrën, kjo është përfillje madje edhe një lloj abandonimi, braktisje dhe bezdie të vinte edhe si pasojë një lloj ngulmimi të fortë që pati arti më parshëm, kujtojmë artin e romantizmit ku pikturat kërkonin piktoresken, sublimen, pastoralen. Pastaj vjen periudha e impresionizmit ku artistët dolën në natyrë, braktisën studiot dhe dolën në natyrë për të kapur pikërisht lojën e elementëve në varësi të dritës së diellit, jo të dritës së studios. Dhe shekulli 20 me ngarkesën e fortë ideologjike, me besimin e verbër tek progresi shkencor, me mënyrën totalitare të kornizimit të gjithçkaje, pati edhe një lloj shkëputje nga trajtimi I natyrës në si pjesë e qëndrueshme e estetikës, e sferës së të bukurës. U josh më tepër arti nga idetë, nga makinat, nga revolucioni industrial, u josh nga arti në vetvete, arti për art, u bë një lloj supercitimi vijueshëm që e teproi pastaj me ato që njihet rëndom me termin postmoderne, ku kemi pothuajse një shkëputje reale nga trualli, nga natyra pra. Çfarë nënkuptohet ose nuk nënkuptohet në fakt kur themi ne në mëshirë të natyrës? Pra, dua ta sqarojmë pak të se vendoj që këtu është një lloj esence e gjithë tregimit përmes. Ishte më shumë një lloj fjalës që më kujtua ky përdorim që ne bëjmë shpesh, e lanë në mëshirë të natyrës, e lanë në mëshirë të elementëve. Dhe në fakt e përdorim pikërisht për të thënë të kundërtën, që natyra është e pamëshirshme dhe por në vetvete natyra, siç e tham, është thjesht indiferente, nuk është as e mëshirshme as e pamëshirshme. Kjo hyn tek ajo që njihet si gabimi patetik, I thonë anglezët, pathetic fallacy, që ne I mveshim natyrës gjëra njerëzore, e antropomorfizojmë atë me këngët ku lotët krahasohen me shiun apo gjërat e kësaj natyre, që në vetvete është një sentimentalizëm kiç dhe arti vërtet duhet t'i rri larg dhe tashmang. Fakt sigurisht që piktori Shima patjetër që nuk ka bërë ndonjëherë në artin e tij një fotografim të asaj që ne shohim jashtë. Dhe këtu qëndron po themi esenca e artit të tij dhe fakti që pikturat e tij vërtet janë vepra, nuk janë thjesht fotografi. Nëse mund ta përmbledhim, thonim se Orioni është piktor elokuent pa qenë retorik, madje është anti-retorik. Është shumë I përkohur në shfrytëzimin e të gjithë këtyre instrumentave, mjeteve të ngarkuara me sentimentalizëm. Dhe jemi këtu ama, sepse elementet pa diskutim që janë marrë nga natyra, po themi kafsha që jeton në habitatin e tij, njeriu gjithashtu në habitatin e tij rrethuar nga një natyrë edhe nga elemente të tjera ashtu si vetë piktori e ka zgjedhur. Pra si është ky raport I elementëve edhe sa I kujdesshëm ka qenë elementi apo elementët që ai ka përzgjedhur për të ngritur në art mendimin e tij. Po përtej dhe kërkimit të rënd, le të themi, ka edhe këtë elementin gazmor të lojës. Për shembull, pas nesh kemi këtë kal që nuk ka asgjë të natyrshme, një kal blu,
dhe është e pashmangshme dhe rikthimi në kujtesë I citimit të kalorësit blu të Kandinskit, Blauer Reiter. Po atje është kalorësi I kaltër, kurse këtu është kali I lyrën e të kaltër. Duket si një copë qelli, katërkëmbsh në tokë, një lloj pega si për faktin se është në ngjyrën blu. Dhe këto lloj lojrësh intelektuale, le të themi, japin dhe një valencë tjetër punës Orion Shimës. Përtej thashë kërkimit të makinerisë rënd të kërkimit në një drejtim të saktuar. Por do të ndalemi këtu, sepse patjetër që ata që njohin pikturën, po jo domosdoshmërisht, edhe të apasionuarit pas konsumimit të një ekspozite pikture edhe dashurisë që mund të kenë për një artista për një tjetër, kuptojnë që pas një tabloje qëndron një kërkim I tërë. Pra në këtë kuptim dua të ndalemi pak për treguar pak të dimensionin e mendimtarit me një piktor, sepse shumë shpesh nuk e kuptojnë këtë. Orioni kishte ekspozitë para dy vjetësh, po në këtë galeri, Hortus Conclusus, dhe aty kishin pikërisht trajtimin e natyrës zbutur, më thonë se, të kultivuar nga njeriu brenda një kopshti, dhe aty studionte lojën psikologjike të disa të rinjve në pubertet apo në adoleshencë, shkëputjen nga bota e pafajshme fëminore, ballafaqimi me botën, trazimet e para të hormoneve. Dhe pas asaj ekspozite unë kisha krijuar përshtypjen që Orioni do të hidhej në një fazë tjetër dhe siç rezultoi vërtet që nuk kemi më trajtimin e natyrës si skenografi ku personazhet luajnë atë dramën apo komedinë e tyre. Por thash është kthyer në personazhin kryesor. Mund të flasim për natyrën si personazhi që jep veprës së Orionit forcën që ka. Po, sigurisht që kur themi natyra personazhi është një gjë, po kur themi natyra personazhi dominant dhe e theksoj dhe njëherë në mendimin e gjithçka e ka dashur të thotë, është diçka tjetër, apo jo? Po, ideja e parë, kur shikon këto punë, është pikrisht kjo indiferenca e njeriut ndaj natyrës. Pavarësisht se aty vëren që ka një punë të mëparshme me prej stinës apo prej brezesh. Dhe shohim fusha pjellore për të braktisura, që përshkojnë në dekompozim. Kemi pastaj këtë personazhin e djaloshit që gjendet aty, po që e kupton që nuk ka këtë lidhje të fortë me truallin ku është, ngjan më shumë si turist I ngeshëm që fotografon apo thjesht si dikush që me zipre të largohet nga vendi ku është rritur, le të supozojmë. Dua të ndalojmë pak këtu zotë të Feriçi, sepse ky besoj është edhe tharmi dhe esenca. Pa diskutim ju kujdeset me të drejtë, siç edhe piktori me të drejtë u kujdeset, thotë që unë në fakt nuk kam dashur ndonjëherë të flas për natyrën në kuptimin e parë të saj, po në këtë që ju po thoni gjendet thelbi I kësaj shkëputjes gati-gati të dhunshme, pra tonës me tokën në këmbët tona. Si, do me thënë, si vjen, apo si shpërthen gjithë këj mendim në piktur? Gjithçka qartësohet tek cikli I fundit, tek salla e Dordoledze. Aty kjo lloj përballje mes këtyre totemeve, që janë njerëzit e zbrazët realisht, Dordolecët,
krejt indiferent, me një indiferencë stoike, që rrinë aty në arë për të kryer misionin e tyre, pavarësisht motit, apo... dhe indiferencës e natyrës, që ka ciklet e veta, gjallërohet, riciklohet, vdes, kalpzohet, kthehet në ushqim për truallin, për specit e tjera. Dhe aty e kupton që pa hyrë në interpretim të tepruar letrar, letraresk, ekfrastik, do me thënë, pa hyrë aty, po aty e kupton që ka dhe një alegori, rrepsisht alegori në konceptin letrar të alegori, ka një alegori me... dhe me shqiptarin e sotëm. Një ironi e quajta, një ironi të fort e quajta unë, të një piktori, cilë e përgjët... Në base duket e tepruar, po këta të rinjë që janë shkëputur nga ciklet e punës me tokën. Në momentin që mbjell njëherë kanabis, nuk të bje momentin të mbjell është grurë apo të tjera. Kam përshtypjen që edhe nga ana sociologjike mund të kapet një fill, por nuk duhet tepruar me këtë interpretimin letrar. Orioni e ka zët këtë lloj narrative. Por thash, unë në vetvete gjykoj si edhe një farë alegorie me rinin e sotme shqiptare. Kemi pasi kaluam atë tranzicionin që të shqipjuhet i socializm që nga qonte në parajsën komuniste, tani po përjetojmë një tranzicion po aqë të gjatë për të shkëputur prej socializmë. Dhe realisht shqiptari duket si kryqëzuar, si një dordolec në mes të natyres dhe rrjedhës së kohës. Unë duhet ndalemi në këto, po themi, dy pyetje të fundit, në, po themi, rritjen artistike të piktorit, që ju sigurisht e ndiqni me shumë fanatizëm prej 10-vjeçarësh tani më. Mund personalisht në momentin që hyra në ekspozit, mendova që ka te kaluar vetë vete në shumë dimensione. Pra, në çpik të krimtarisë të ti, në këtë pikpamje është Orion Shima. Orioni është gjithmonë në kërkim, është e kotë të pretendosh nga Orioni që të mbetet në një platform të caktuar dhe të vijoj aty. Është gjithmonë në kërkim, e vë veten sistematikisht në rrezik, kërkon gjithmonë të eksploroj territore të reja, por gjithmonë, si që thash, me atë koherencën e thellë të brendshme që ka si autor. Dhe e fundit që të doja diskutonim bashkë, kështë një çështje mbase pak delikate, që lidhe direkt dhe indirekt me këtë ekspozit, po me atë që ndodhë në përgjithësi me të gjithë produktin artistik të 30 viteve të fundit. Pra, kemi institucionet cilat e shohin duket nga largë krimtarinë e artistëve, të artëve pamore, sidomos, edhe nuk janë në fondet kombëtare, po themi veprat e përzgjedhura, të cilat nesër do duhet të tregojnë historinë 30 vjeçare, të paktën deri tani, të zhvillimit të artit pamor në vend. Sa dramatike e shihni këtë lloj sjelljeje të vazhdueshme dhe ndoshta pa dritë jeshile për të ndryshuar? Mendoj që është detyrim kushtetues i çdo qeverie që të vërë në dispozicion fonde për të realizuar pikërisht këtë. Nuk mund të lejojmë këtë tretje si kripa në ujë e punës tashmë disa breza që nuk arrihet të magazinohet dhe të jepet nesër të brezave të ardhshëm një lloj historie pamore e artit shqiptar. Besoj që pavarësisht se një shtet i vogël dhe i varfër, por nuk është aq i varfër sa të mos arritë të gjej aq pak fonde që nevojiten pikërisht për trajtimin me respekt të një grupi
realisht plot gjallëri artistësh që punojnë pavarësisht meskinitetit dhe mediokritetit të botës shqiptare. Ash gati në kufit e groteskut fakti që ne kemi një galeri të kombit e cila po themi blerjet në më të mirën e vet i ka ndaluar në fillim të viteve 90 dhe nëse dikush do doj të shoh art modern o në mos edhe jo modern, po të ditëve që ne jetojmë, e kemi të pamundur ta gjejmë aty. Se që kanë dhe një lojë nostalgie për vetëm për atë artin e realizmit socialist, po të shohësh gjithmonë u prish një linjë muzeale që ishte plotësisht lavdërueshme, ajo që ishte më parë në galerinë kombëtare të arteve. Dhe u imponua me dhunë një depozitim kakofonik i punëve që kishin nëpër magazina, nuk lanë centimetër muri pa mbuluar me vepra. Dhe kryesisht me këtë nostalgjinë e asaj periudhe, sikur emocionohen akoma edhe sot me traktorist, me aviator, me punëtor, muskuloz, nuk e di. Dhe ky refuzim për të parë, tashmë se kemi 30 vjet që jemi shkëputur nga dhe shqyrë që mori fund ajo periudhë. Dhe nuk rezulton e trajtuar me respektin që meriton, ballafaquar me këtë imponim të fortë, një malli ideologjik që na riciklon në kinema, në pikturë, në letërsi. E vlerësoj shumë se nga ju që e keni pasur një lidhje direkte me atë institucion, i cili duam apo nuk duam ne, është i vetmi në ato përmasa dhe i vetmi që si çka nderin duhet ke edhe detyrimin dhe përgjegjësin për t'i hedhur këto hapa. Le të shpresojmë, po unë ka kohë që kam humbur shpresat në ambicien që kanë disa njerëz që marrin postet e caktuara për të bërë gjërat e duhura. Dhe kam braktisur dhe shpresat që ata që drejtojnë punët në këtë vend të kenë një lloj ndjeshmërie edhe për botën e artit. Mirësht, po në fakt është koha që të bëjmë një thirrje. Ne jemi në një ekspozitë. Prej kësaj ekspozite dhe prej shumë ekspozitave të tjera janë gjeneruar, po themi, vepra të jashtëzakonshme artistike, piktor shumë të zëshëm shqiptarëve që jemi në ekspozit, po them piktor, po dhe në artit të tjera, kanë arritur të kryojnë vepra cilat do të gjenden me gjas vetëm në koleksionet e tyre private ose në koleksionet private të blerësve që kanë filluar të rriten. Në fakt, shumë vepra, shumë faza të jetës artistike të piktorëve do duhet të jenë në institucione, në fondet e galerisë, sidomos kombëtare të arteve, me shpresën që ky realitet nuk do të zgjasë shumë, po ju le ta kemi të shtunën e ardhshme.